Laureta je poshtër, vijojnë debatet e forta midis vajzave në studio. Kjo ishte një puntatë mbushur me debate në programin e dashurisë. Si fillim ishte Alestia, ajo e cila vijoi debatet me Rushen, ndërsa më pas u përfshi dhe Laureta. Tashmë debati agravoi shumë në studio, ku të dyja palët vijuan me akuza ndaj njëra tjetrës. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Laureta je manipuluese, je aq e poshtër dhe manipulon çdo gjë shprehur, Alesia nervozuar. Kujdes çfarë flet, të jetë hera e fundit që e thua, është përgjigjur Laureta e cila e acaruar nga akuzat e Alesias, vijoi më tej debatin. Thank you.